Atyre që jetonin në fshat ju shpërndat toka, kush banonte në qytet mori një banesë kundrejt një çmimi simbolik, ndërsa uzinat e fabrikat nisën të shiteshin përmes bonove të privatizimit. Prej vitit 1995, qytetarët shqiptar mund të investojnë para në ish ndërmarrjet shtetërore duke marrë në këmbim këtë letër me vlerë me përmasa pak më të mëdha se leku. Fillimisht, dikuat nga 92-shi, sa pjesë e tyre u zgjodhen nga 3.700 ndërmarrje që kishte Shqipëria, u zgjodhen nga 500 dhe u bën kalkulime, kam qenë pjesë e grupit punës në atë kohë. Me qëllimin për t'i bërë shqiptarët pronar të ndërmarrjeve shtetërore, vlera totale e bonove të privatizimit u vlerësua në 74.9 miliard lek. Deri më tani qytetarëve ju janë shpërndar 51 miliard lek, por vetëm 10 miliard janë përdorur. Por fabula shpërndarje e pasurisë tek ata që kanë kontribuar në krimin e saj gati humbi qëllimin për shkak të ngjarjeve të vitit 1997. U shkatruan fizikisht ndërmarrje shtetërore, u plaçkitën asete të rëndësishme, pajisje e tjerë dhe përrjedhoi vlera e bonove të privatizimit ra në treg. Fillimisht si afat për vlefshmërim për bonot e privatizimit u vendos viti 1999. Qeveria e asaj kohe shtyu afatin me 5 vite, vendimarrje kjo që është përdorur disa herë në 2 dekadat e fundit. Së fundmi ishte deputetja socialiste Antoneta Dhima e cila depozitoi në kuvend një projekt ligj që shtyu afatin e bonove të privatizimit, afatit cilave kishte përfunduar më 31 dhjetor 2023. Në prag të çdo fushate elektorale, dhe kjo nuk është sekret, ndodh prej 15 vjetësh a 20 vjetësh, ne kemi një numër individesh me lidhje të duhura politike, biznesmenësh të tjerë, të cilët shtrinë ndikimin e tyre tek qeveria dhe vendimmarrja. Aktualisht një numër i konsiderueshëm i objekteve që administrohen nga Ministria e Mbrojtjes, Ministria e Brendshme, Ministria e Bujqësisë dhe Zhvillimit Rural, organet e pushtetit vendor nuk janë privatizuar ende.